është lëngu më i kërkuar kohën e fundit në gjithë globin. Kjo dozë e vaksinës anti-Covid, por Osman Zukajn nga Vitia, është e dyta që po e merr. Ai ka një porosi për të gjithë ata që ende nuk janë imunizuar. Pa tjetër do të marrë vaksinën në gjithë botën ato zbatuar dhe do të marrë. Si kë në qendrën e vaksinimit në Viti, tashmë janë edhe 10 të tillë. Numri tyre u rrit pasi nisën të rriten rastet e të infektuarve me 10 ditët e fundit. Sot kemi pas vetëm ndrimi i parë deri orën 13:30 minuta 320 veta më vaksinu, ditëve të kaluara numri ka qenë prej 500 deri në 550. Me shtimin e interesimit edhe pritjet për qytetarë janë bërë më të gjata. Unë për veti ku marrë vënë, më ta njerës pas ka nërë ma herët, po shumë e bërë. Tash pas ka ma kala vlakë, do të me pritë faqare. E një qytetar është i bindur, se do të ketë edhe më shumë të interesuar për vaksinim. Që tash ti kanë ngurrat dinja më shumë se po thunë që tash ti pizdi cilës datë, po sunë hinas shqitura s'ku pa pas karton. Këto, gjatë javës e fundit, janë vaksinuar mbi 500 qytetar, çdo 24 orë.